Quhem Edmund Skënderaj, jam babi I gocës Eleni Skënderaj. Kemi ardhur nga Shqipëria. Goca ime u aksidentua në Shqipëri nga një kamion. Gocës time ju dha ndihmë e parë në Spitalin Ushtarak në Tiranë dhe ne pam të arsyeshme të lëvizim nga Spitali Ushtarak në drejtim Turqisë. Ktu na është ofruar një ndihmë shumë e madhe nga mjekët, shumë të mirë, shumë të kulturuar. Ata kanë treguar një interes të veçantë për Elenin. Jemi shumë të kënaqur, I falenderojmë të gjithë. Jemi shumë të kënaqur. Inshallah Elenit një shërim sa më të shpejtë. Ju falenderoj të gjithëve. Përshëndetje, unë quhem Eleni Skënderaj, vim nga Shqipëria. Këtu në Turqi erdha për një mjekim më të mirë. Dhe falenderoj të gjithë mjekët, doktorët, doktoreshat në Shqipëri dhe në Turqi që më kanë qëndruar pranë. Falenderoj edhe fundjavën ndryshe që më mundsoi të vija këtu dhe të gjithë që kontribuan. I dua shumë që të gjithë dhe I përqafën nga larg. Hastamız yaklaşık 3 ay önce Arnavutluk'ta bir trafik kazası geçiyor. Ciddi bir trafik kazası. Bazı ameliyatlar geçiriyor. Ciddi kemik kırıkları var. Çok önemli sorunlardan geçtikten sonra 3 ay önce olan trafik kazasından yaklaşık 2-2,5 ay sonra 2 hafta önce hastanemize palyatif bakım ünitesine takip ve tedavi amacıyla aldık. Pacientja pasi kaloi një aksident me makinë, një aksident gojat të rënd me makinë, u pranua në spitalin ton. Aksidenti është kryer para diku 3 muajsh në Shqipëri dhe në spitalin ton ka 2 javë e cila është shtuar në departamentin e shëndetit palliativ. Hastamızı aldıktan sonra hızlı bir muayene, değerlendirme, bütün tahlilleri, tetkikleri, radyografi tümü yenilendi. Në momentin që erdhi pacienti në spital, ju bën të gjitha analizat e nevojshme dhe të detajuara. Çocuk cerrahi hekimi, plastik cerrahi, dermatoloji, diyetisyen, fizik tedavi ve bizim ekip ayrıntılı olarak değerlendirdi. Nga konsulta që u bën konsult me doktorin kirurg pediatrik, gjithashtu fizioterapist, doktorin ortopedist, dietologen, gjithashtu edhe doktor dermatolog dhe shumë doktor të tjerë. 14 yaşında kız çocuğu, dolayısıyla psikolojik desteğe de ihtiyacı vardı. Psikologla birlikte bütün bu hekimlerin desteği alındı. Nga fakti që është thjesht një vajzë në moshën 14 vjeçare, kishte nevojë gjithashtu edhe për mbështetje psikologjike. Për këtë arsye, dhe doktori jonë psikolog ka hyrë në këtë vazhdim. İlgili hekimlerin bütün önerileri uygulandı. Në momentin që të gjithë doktorët dhanë, domethënë mendimet e tyre, u kryen të gjithë analizat që duheshin. Sırt bölgesinde çok ciddi bir yatak yarası vardı. Në belin e saj ka një plak shumë të hapur, I cili është bërë nga shtrimi në krevat. Sırtındaki ciddi yatak yarası için VAT tedavisi dediğimiz önemli bir tedavi plastiklerin önerisiyle hemen başlandı. Për plagën të cilën kishte në kuriz, vazhduam më një herë një lloj trajtimi me vakum, e cila ndihmon plagën që të mbyllet sa më shpejt. Bir süre sonra plastik cerrahinin flap dediğimiz yarayı kapatmaya yönelik ciddi bir ameliyat geçirme ihtimali de mevcut. Gjithashtu edhe pas një kohe, të cilat një farë kohe që plagët do të mbledhë dhe veten më mirë, do kryhet një operacion, e cilin do ta kryej operacioni kirurgut plastik. Arnavutluk halkına da buradan çok selam ve saygılarımı gönderiyorum. Bu işbirliğinin devam etmesini, bu arada sağlık konusunda da ve başka konularda elimizden gelen her türlü desteği hastalarımıza vermeye devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum. Falenderojmë të gjithë bashkëpunuesit tanë shqiptar dhe shpresojmë që të gjithë pacientët që vijnë nga Shqipëria ti kthejmë në shtetin e tyre në një gjendje sa më të mirë të mundshme. Faleminderit.